dy fjalë lidhur me tezën e tyre se Berisha po bën një betejë personale. Unë ju them ju me sinqeritetin më të madh, nuk është betejë personale. Unë kam një çështje personale dhe këtë nuk e mohoj. Këtë e kam bërë botërisht të njohur. Por që ditën e parë e kam shpallë çështje personale. Dhe nuk e ka, do, e kam menduar mirë para se ta shpallë çështje personale. Kam vendosur të përballem vetë me forcat e mia, me të gjithë energjitë e mia, me një padrejtësi ekstreme që u bën nga një armik i egër i demokracisë shqiptare, i interesave kombëtare shqiptarëve dhe që quhet George Soros me veglën e tij Edi Rama. Unë kisha shumë rrugë për zgjedh po të doja. Njëja më shumë se Edi Rama në atë vend të bekuar, por zgjodha pozicionin tim, zgjodha të mbrohem me karakterin dhe dinjitetin, të mbroj dinjitetin tim. Nda edhe shkova në gjykatë. Në gjykatë për shpifje. S'kishte asgjë më të rëndë për mua, se unë të padisë një sekretar shteti, por përsëri dinjiteti njerëzor është dinjiteti njerëzor. Ai kur nuk mund të shkelte dinjitetin njeriu siç bëri me vendimin që firmosi. Pra unë e çova në gjykatë çështjen. Nuk i kërkova asnjë njeriu në botë ndihmë. Jo. Dhe thash partia s'ka punë me këtë çështje. Ne jemi parti pro-amerikane, pro-prendimore, ne nuk konfondojmë gjërat personale me gjërat përgjithshme. Kjo ishte e vërteta. Dhe tani, të thuash se unë po bëj betejë personale me Foltoren, është absurde dhe marrëzi. Foltoria dhe gjykata janë dy gjëra shumë largë njëra tjetrës. Gjykata është në Paris, merret me shqyrtimin, Foltoria po merret me rindërtimin e demokracisë, pluralizmit dhe partisë demokratike. Po,